Shapovshin. Jo, jo, s'e knaqshme. Je xheloz i frikshëm, je xheloz i frikshëm, nuk mundem unë kështu. Ti bësh xheloze edhe kur lexoj horoskopin, dreqemori. Horoskopin? Nuk ka horoskop më të poshtër se tënd, je. Sa e lexoj horoskopin tënd, thot atje, do kesh njoje të reja. Kush janë njoje të reja? O, edhe ti e beson, ha? Po ti cele zon, ha? E më thua mua e beson pas e. Me cele zon ti? Po si më the, more? Si më the do ta voj qafën allçiqet mos e kthesh as majtas as djathtas? Ha? Po ti je xheloze edhe kur flet gjumë, more. Këtë e bëj se s'dua të të shoh asnjëri, prandaj nuk do ta kthesh kokën as majtas as djathtas. Po zemra ime, po sy janë ato tani, edhe do shofi ndonjëri, se kurioziteti. Pastaj gojosh ajo është shkreta, edhe do flasin ndonjëri. Mos u bëj xheloz. Bëj xheloz edhe kur flet gjumë. Ua, që kam xheloze kur flet gjumë ti, janë reflekset e burgut këto. Prap. Nuk është e drejtë, nuk e justifikon presionin e madh që mbën. Këtë fustan kën shumë të shkurtër e ke ule pak. Këtë dekolte në si shumë poshtë e ke ngrije pak. Këtë buskat, që mi ke bërë kështu të kuqe e sot? Të qëke nëse qëke së mësovi dhe kjo korçarkë, shko gjibet, mu bë korçarkë dhe kjo. Me tërmet të buzët shumë i ke njërti, që ka lanë gjosur këshume? Që mi ke bërë të buzët këshu? Tani femra ka qefe dhe të lyhet, të ndjet mirë me vetën. Ja me, da lyhet femra, do me dhe kur deli ashtë të femra lyhet që ta shojnë të tjeret. Që si mban të lyhera kur je në shpi me mua ti? Që si që këti ma? Po si mërë dhe buzët e lyhera do rinë në shpi unë. Seriozisht e këti ma? A u, ti e gjelozis mërë, përfundimisht. Bu qik ma open mindit më zemër, bu ma open mindit. Open qarme? Hape mëndjen, bëmë liberal. O lafos me Shqip, lafos e nashojtët, open, liberal, edhe taksis për i thoni taksi, gjutë uoj, për e me mjetë transporti atje. Qiko, je shumë gjeloz, si përfundim, dhe gjithë toj që bënd ti janë thjesh ignoranca, ignoranca shqiptarësh, kaq. Kam të drejt. Pa, ju pëlqevi juve, mo, e? Kam të drejt. Ju pëlqev juve se jam gjeloz, që nga minjoran të unë me dhe me. Unë jam minjoran. Unë, që kam dhe numrin e diramës në celular, që nga minjoran. Edhe ma kam adje, që nga më minjoran të. Më falni, a keni ndo një çakmak aty? Çakmak? Që e do çakmakun kër e keni tavolin të ndë? Nuk më ndezë kjoj ime, mo. Më falë, mua ma kërkove? Ty da kërkove. Ty të kërgëve. Gjina, qarë ke që lafos ti mua, ma kërkovit, qëto që futështi, ha? Po kjo duke si kur do, edhe jo qak mak. Si kur do, qarës e se kuptova, qarë që kjo? A qa je një ti... Se ku t'kam parë? Ti e kokën këti, si ta vura në alqi ta vura qafën. Po si të dhe do shikojnë në të shkretat nga njerë, se sy janë. Se kure të gjova që parë se kush ma thakte dhe do shojnë sy të punë e madhe. Qarë ka se po shojnë sy të? Se ku t'kam parë unë të? Në asë një vënd nuk ke parë, jo. Të duke ty. Jo ty. Ty. Gjithmonë, kjo dhe përgjigjet kërë të pjesin të? As njerë se ka bërë, sot se të se gjithi, se që ka pizkuar nuk e di, se të rjetën ka qenë me regula, sigur është në burgi ka regulat, do të gojën. Ti e ka po ka plani? Po, mi shoj që po, ne jemi. Neve jemi. Urdoj dhe këtë qakmakun dhe të në lëshë vëratin tonë. Nuk e dua nga dora jote. E dua nga dora e katës. E dashka nga mua. Avash me avash, se nga shojt avash. Qanë të shenja gjelozie këshu? Qanë të shenja gjelozie? Shenja gjelozie? Avash, se nga ngule thonjë të nga bere cop nga bere. Sigur qarë po kërkon. Po shi! Një qakmak po kërkon. Një qakmak doa jo? Urdoj mere një qakmak ta kesh nga unë. Falimderit për lekët zemër, po ndoja ta ndizja ta ne.
Ska problem, ska problem. Mbaje. Edhe vazhdo aty të na lësh në intimitetin ton. Kërkoj shumë ndjes. Ska problem. Jo ty. Kapë se i prisha intimitetin. Reti që arriti. A, apo po të qenë ty? Unë jam open mind. Jam open mind. Jam liberal. Për një çakmak, punë madhe për një çakmak, sikur çu bë. Ajo thjesht është një çefleshë e timja, jo, një çefleshë këtimja. Çefleshë, më çefleshë. Simpatizante do të thuash. Po thoj me love ship se na shoj të. Ani ti, çap syt edhe veshët katit të. Shikoj tavolinën tënde, po kjo kshu. Ke ditur të zgjedhësh o kapo. Të rjetë kam filluar në shenjë. Të rjetë në shenjë kam filluar. Normale që ka ditur zgjedh. Urdo. Vetëm vetëm se kësa i herë ke zgjedhur pa gabim. Qarka? Pas ke zgjedhur gabim, ma shpirt. Ma i pis miru që e dreqit, po do të rria aty, do të shuk të tërë. Ja, me mja që ke kërë. Dusë që të bëjmë. Po pusharme, pusharme, që jam e këto shenja gjelozi e këshu. Mja me që të sëu atje gjeloz ke dreqit, u asë kur që po bërë në një qak mak. E di se që më bëm, pra nda jeti zgjedhja e gabuar. A mund të bëm një foto? Vemi një foto të është i bëhu open mind, bëhu në qik open mind. Tomi, Tomi, po, po, po bëjemi bëje një foto, po të ajapim knajsin. Dë gjo, do bëj një selfie, okej? Të luta, mund të më dalë shpakën anash se më del në kuadër. Më falë, më falë? Më del në kuadër. Të dalë kuadër, e? E dashka me mua, të thashe që e flesha time. Po të prish foton, e? Po dishtë të bëjë në timin, po të ka për gryke, moj, po të shqyë e fytin, moj, po këtë ja vënd ti këto, moj, këtë ja vënd këto ti, moj. A, e diti se me këpo meresh me. E di, mund të bëjë foton të në? Avash, që të somoj, avash, moj, avash, moj, njerë, beha me qik open mind, që në tërë të thashë, pa të regon gjelozira këtu, shenja gjelozia, që të sohë, se ka njërë zjana shohi këtu të tërë të vdu. As pjus fare për njerë, gjithë më gjonë, e bëj që ta gëltisa të qak makunë dhe ti ndizën stomake, bëj, më lërë, moj. Avash, moj, që të somoj, se dole nga vetja fare ti. Jo, pa të ndezë qak makunë me të shtyre të ndezë, me ere cigarkën. Si është gjina ti e një ignorante shqiptare një gjeloze. Kaq. Unë ignorante. Po si ja të pysim dhe këta është ignorante? Këta qenë kanë si ty të tërë. Ashtu, o? Jam ignorante. O, që ignorante s'kam parë. Asë liberale, asë gjësje. Ashtu? Po po iki unë, rimba i këta pastaj. Gëzosh ditë lindjen. Ja, që bëhet me femrat shqiptare, arroj që ka ditë lindje se ka mendje ke gjelozirat, ja që bëhet. Ate edhe 100 të bësh. Edhe 100 të gjina. Na dhe një dhuratët të kam bërë, urdhra për ditë lindje, ta gëzosh. Ate ikim, bravo. Bravo.